Jemi rikthyer në pjesën e katërt të emisionit, ku do trajtojmë pak art, do flasim për teatr, kërcim edhe piktur. Janë tema interesante në fakt, do i trajtojmë në mënyrë të përcipët pak duke prekur sa do fakt, por që besoj se do ju interesoj shumë. Ma dhunë, besoj që do t'i interesoj shumë, janë një grumë artistës në fakt cilë përvec se kanë bërë teatr në fillimet e karrierës tyre si aktor, por edhe si këngëtar, do flasim për një këngëtar shumë të veçantë gjatë 20 viteve të fundit. Ta kanë bërë ndër tjera, që nuk njihet ku detaj, në fakt, po kanë bërë edhe libra me poezi. Mua më bëri shumë përshtypje ndërkohë që po bëja përgatitje për emisionin, sepse nuk kishte shkuar mendje. Në fakt, kjo vjen edhe si pasojë mosh bërjes publicitet të këtyre segmenteve të jetës këtyre njerëzve. Kush janë këta? Për shembull, njëra nga këta është Ellie Shady. Ellie Shady është shumë e famshme në fund viteve 80, fillim viteve 90, aty ku në fakt 91-shin, kjo bëri edhe publikoi edhe librin e saj të parë me poezi, Yesterday I Saw the Sun. Ellie Shady është një aktore amerikane shumë e famshme, sidomos për atje, e cila ka marrë edhe shumë çmime, ka luajtur në filma si She's Having a Baby, Man's Best Friend, po ashtu edhe Only the Lonely. Normalisht vitet kanë bërë të mundur që aktorët e tjerë ta zëvendësojnë, edhe nuk e di se sa është sa i madh është numri i njerëzve që kanë bler librin e saj dhe sa shpesh janë intervistat ku kjo ka folur edhe për librat me poezi, se varet edhe te intervistuesi, varet edhe te formati i emisionit, dhe varet edhe te kurioziteti i publikut për ditur për detaje të tillë që në fakt për mendimin tim kanë shumë rëndësi. Sepse i japin një publikut, neve si publik, na japin një kundërshtrim tjetër për ti parë me më shumë pozitivitet aktor, cilë të duhet dhe në që nga i herë dhe bëjnë veprime shumë të pa menduara dhe të dëmshme që shkaktojnë negativitet, për nërja në rastin e kësaj. Një aktor tjetër, shumë i madhë, është dhe Charlie Sheen, i cili ka nxjerrë një libër Peace of My Mind me poezi në 90-ën, aty ku ishte në fakt në kulmin e famës ti. Charlie është edhe vëllai një prej aktorëve shumë të mirë, edhe i biri një prej aktorëve shumë të mirë të tjerë. Janë këta si familje, shumë të konfirmuar dhe shumë të talentuar në disa dekada në filma, flasim duke që në vitet 60 e në vazhdim, pavarësisht se ky në fakt njihet edhe për një stil jetë shumë problematik, se nuk do të përdorja fjalë tjera, por shumë problematik. Megjithatë, unë prapë mendoj që është një djalë burrë që merr si shumë pozitiv, paktën ky është mendimi dhe shijet e mia. Dikush tjetër që ka bërë edhe libër me poezi në 2005 është Alicia Keys. Alicia Keys, këngëtare e famshme, e cila ka një zë shumë të fortë edhe mërësisht mirë. Unë kuptova që kishte luajtur edhe në për filma, Alicia Keys, nuk diheshin fakt, po kishte luajtur në disa filma si që janë edhe Clive Diaries, një film për kantautorin e famshëm John Mayer, edhe një për serive të James Bond me titullin The Quantum of Solace, ku sigurisht ka marrë pjesë edhe Daniel Craig. Alicia është edhe shkruse tekste, normalisht, prandaj ka bërë edhe librin me poezi. Këto talentit janë të ndërlidhura edhe me njëra tjetrën, edhe është interesante. Shumë interesante, është fakt, është e vështirë shumë të shkruash poezi. Nuk e di sa është e vështirë kjo në përqindje me aktrimin ose me këngën, por si do të shkruash poezi është mërsisht e vështirë. A dikush tjetër që është pjesë e aktrimit dhe i cili është figurë pak kontroverse, por që ka kontribut edhe si filantrop, edhe si producer, edhe si director, edhe sigurisht edhe si aktor, i cili ka publikuar një libër me poezi në vitin 2012, është edhe James Franco, shumë i mirë James Franco, shumë aktor i mirë, luajtur në shumë filma të famshëm, në fakt post viteve 2000, mund të themi, ku fama e tij kam përshtypjen është i justifikueshme dhe Strongest of the Litter është edhe titulli i librit poezi që gënzori para 11 viteve. Unë do isha kurios për një pjesë të këtyre që kanë shkruar këti blia librët, por sigurisht një të ardhme do ndodhë kjo. E kam përshtypjen edhe një pjesë juaja që jeni dhe fanë, sa. Dikush tjetër, shumë i famshëm, në Amerikë, shpallën botë që ka bërë edhe libër me poezi, është edhe aktori i madh James Stewart, Jimmy Stewart, i cili duhet të thënë që kishte një kontribut pozitiv në luftën e dytë botërore, mori edhe medalje aty si brigadier,
Dhe pastaj ju përkushtua dhe karrierës filmit ku ka pasur edhe show televiziv, po ka marr pjesë edhe në shumë filma siç janë Vertigo apo edhe një film tjetër me titullin Mr. Smith Going to Washington, të janë disa prej filmave që ai njihet shumë, njihet për zërin e tij, njihet sigurisht edhe për faktin që është imituar disa herë nga aktor humori në vitet e fundit. Edhe ky ka bërë librin e tij me poezi, i cili sigurisht titullohet Jimmy Stewart and His Poems, titull i thjesht. Karakteri i fundit, personazhi i fundit që mua më habiti kur po lexoja për temën, i cili ka bërë edhe libër me poezi, është edhe ish presidenti amerikan Jimmy Carter, shumë i famshëm Jimmy Carter. Pse e futet e kjo pjesë? Sepse janë bërë disa filma ku një prej karaktereve qendrore është Jimmy Carter, janë filma tipit Live Free, Die Hard, The Butler, apo Jimmy Carter, Rock and Roll Story. Janë filma me aktorë shumë famshëm, Bruce Willis është një prej cilve. Këta filma në fakt portretizojnë momente për jetës presidenciale, të ati që sigurisht ishte figurë edhe i kontraverse, por faktisht që ka bërë libër me poezi, në mendjen time, i rrit pikë dhe i ulë pak atë dozën negativiteti që zakonisht presidentet e kanë. Prandaj mendova që duke lidhur edhe me fushën e artit mund të ishte me interes për ju që dinit që ka dhe president amerikan që kanë aftësi shumë mira shkruese. Kjo interesante ditë të informacionit që vendosit të ndash me publikun Visar. Ne do të trajtojmë sigurisht në rubrika dhe në emisionet të tjera tema të tjera ndoshta dhe të famshëm që kanë këto lloj talentesh që ndonjëherë janë edhe të lidhura me njëra tjetrën. Mirë, ne do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, do rikthehemi në pjesën e 5 të emisionit ku do të flasim për një personazh shumë motivues dhe inspirues për ju të gjithë, siç është dhe Elon Musk, dhe qëndroni me ne dhe na ndiqni.